Sigurisht se po. Po, dhe po. Zus, faleminderit shumë që kemi na po. Hajde dhe ma vonë se janë bungat këtu, vjen po në krye shnosh, edhe ku mi pjek këto pula. O një atë një më i më pra. O jo këto pulat katunit, po do dhe ma të mira, pulat konsunit. Po pres pra se edhe jam kogja i uritur. A s'ki me shku të shkolla? U, po, një me. Sus, këqyrë mësy, gjeje forcën, nëse i nxoncat, që shkollën për para, që Kosovën për para, që na duhet me dal pisa numër 1. Po të premtoj gjyllë. Qashtu, edhe harro lënditën. Harro. Lëndit. Mësus? Mësus? Gam, unë i ku me ta gjetë një matë mirë si lëndita. Po të premtoj. E kur gjyllë? Të shtunë. Shtunën? Po. Janë që shtunës më se kam me korrigjuar time. A një të shtunën tjetër? A shtunën tjetër, këta me shku me këta të kolektivit të ekskurzion Durrës. Ha, a një të shtunën tjetër ko me ta gjetë një nusa? Po, faleminderit. Hajde, kërqa, hajde. Shumë faleminderit gjyllë. Kërqa. Faleminderit. Që shkolla për para? Hajde, qashtu mësus. Shumë faleminderit. Hajde, le të mira. Uf. Jo, shesha, e më tha besën e ki. Kush? Besa sekurite bre, këta që sigurojnë këte me alarma me kamera, burr. Po. Krejta i kena aparaturën ma moderne dhe vallaj një misë më në me hinë, burr. Me një ata në lemra neve. Bili më në shti, o, shlung, me siguru edhe flokët aty. Po me se po akit kamën të hadres, kur si dijet. A, sa e ljesë dhe vetë shnoshu, se si të shnosh e shko vak për këtu se anë i radhujem. Jo, për pura, herë diskutua qeq. Ja, që është, vesh ti mu bo ma mirë. Njerëz, unë po menoj që duhet me menu edhe për sanitari, se për shembull unë po nisa prej vetit kam qef me shku me një kafeq ku WC-n e ka të mirë, për shembull, jam gjendje me nejt 5 orë në kafeq, Qashtu? nëse ka WC-n e mirë. A pet janë ishte bre ti shllunga? Ja shesh ka dalë se mirë e ka shlunga, po më pëlqe ideja. Që aty njeri të më ku e ka WC-n e ka dhe pastërtin. A ki ti na ide, shesh, se shlunga mirë e ka. Qa, po me pas unë ide, unë e kom idenë që ma ke dhonë idenë ti, ti vetëm ke thonë që je konë këtu të temajt. Po. Edhe që kesh sene që thasë në Gjermani, s'kom po që si A, sene. jo, jo, unë jam konë veç. O, verbong pak shesh, verbong. O, hajde motër arsi vera. Dhe shta mi ju tregu që vizita ka mbaru, i keni edhe 2 minuta ko. A po, me herë, na falë në shto zgatëm pak, se pa të më ko me rak. Ani, sa het, une po shkoj. Sa het. O, sa het, a je kësajde? Po, shesh, A kësajde. je me bilet këthyse, a? O, vallahi, mu dak që a rëzu aeroplani se Po, diçka. dhe, po të shoh që janë Po, ishe në kohë, të frymorja asane. Që që të kom pru diçka me hongër. Hajde, shesh, rënosh. Hajde, inshallah bën ma mirë. Faleminderit se ke Ruj shumë, met, shesh. se Sa të paj. trupi qnoshet. Hajde, shesh, s'ke e va molit kjo. Ja, bre, shesh. Po pse më shteng shkove edhe ti? Ah, që po shkoje me njëherë. Ani, ve ceng, ani, hajde, as po më... O, ceng! Pe, qëtu, pe, qëtu. Çka blisim? Pe, qëtu. A, Mos më, pe, qëtu. Pe, qëtu, mos më ndërrohet. Afro më një afro, afro. Ku je të shku? a? Ku je të shku? Me Agjin Man. Razin men? Qëre që po thëmë? Afro mirë. Kur shkën të shpia, nod, Po. e që në dyshekin, i këm një por qërapat leshta, shti në dorën që të i është një pesinshë, e butë, kur të mrish, mos gabo me bo kur gjo më thinë, telefonot ka dhe qa me bo me atë pesinshë, a kuptum? U bo. Në rregull. Para se me shku plisi man, a bën me marrë një pashtet se jam mund Me pak. rëmërë të holi ashtë në qysh jo, Thanks. mos tanin, Shihem. ngëm, kese ki. Edhe, ej, shënë e shoh se diçka. Ti e Okej, din se unë nuk jam smut. Hajt. U bo. Ciao. Yes. Kes. Kes. Shlung! Hajt. Je më rësahet. Bërë njeri gazmëri e kom. Po që, deri që të e pote. Ta është e shkume, që që ke lanë teshat më rësahet zeza. Që ashtratë që ka lanë. Po pse sa het, pse pa harxhu është, po s'ke pas nevojë. Ja, natürlich. Okej, danke vielmal. Okej, ajde, bis später, tschüss, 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 ajde, tschüss. Por zotin, a qika djallë. Po më duket bines. Se këza gatë kene, ha? Unë po unë e më po i pota do mësafer që tu e llafe muhabet pse vjen njeri në spital lo, me ta bo kryt gips, veç të fol për politika për se në zoti hajre boft. Po, ka zënë poshtë zotin, ku qysh met puna? Vetëm te kontrata, dokumentat. Prej e shkurt, qysh m'ja bo kësaj pune, prej e shkurt. Sahit, unë e thash edhe ma herët se në qofë se nuk e krymë sot këtë punë, atëherë s'kem kur më. Jo, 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 sot, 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 me herë, schnell, schnell, s'ka këto, sot pe krym. E, ama, ne, qëre, ama numrin e xhirollogaritë të thiri kontabilistin në Gjermani me Prit, prit që të sonë një herë, vjen avokati këtu, i bjen dokumentat, i sheh senet edhe krym punë. O bre, o pasha, një zot, a peshe më shë jeta, nuk është kur gjo pa hiri. A peshe fat në fatkeqësi. Vjen njeri në spital, tu është nosh, kërk e blen shpinë aty. E, sa het plisi, o pasha zotin. Sahit, po të kallëzoj diçka shumë sinqerisht. Unë jam të mërzit shumë që jam të shit shpinë. Ja, s'ban. Atë shpi edhe tokën ma ka lanë baba. E... Po qa me bone, familje s'kam, këtu s'po jetoj, kështu që me bo një rrugdalje. U vallahi qëre tash njeri ka kujtime, sidomos pej babës. Po tash a peshe, për ty edhe për mu hajrë. Unë e fitoj, ti fiton. Qështu e ka shkru zoti. Po, po, Po shyqyr që ta ka lon baba tokë, e shyqyr që e ki mundësin me shit, edhe që pe blej une, inshallah veç ja she hajrin. A po ki qef me pa shpinë? Vallahi, qef ka me pa veç me mujt edhe me shku, e po me mujt naj fotografi, bele me ma, me pa bele shpinë. Unë e thirri avokatin, ti bjen edhe fotografit, edhe dokumentat. Mëre, veç xhirollogaria më vynë mue. Prit një herë, ka dale më shumë. E, bernofshi, o pasha zoti nuk gëzova se a peshe që njeri në spital e ble shpine e që zoti hajrin e që njerin e mirë e burrin e mirë. E, bravo të koft. E urnosh, vallahi, bashëm ke gëzue. Hajrit kur si dihet, ta hap shpine. Ja, sa het edhe ishe, ja, nej, nej, nej. Ja, s'ka me i spitalin, tap, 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 opa. He, he. Qu. E pasha shpirtin e tonë. Ka bëjz bre? Ka bëjz me altia. Më knaq burri plak. Jo të kish më ju bo zoti pula të në me pështu. Oh, sorry. Qa, qa ka ndodhë? Qa ka ndodhë? Pas ka ra lutaria dikuj, i pas ka la durt, pas ka pështu. Karrika dhe peshkiri, në portem. Pse më e? E ka ranë teta Gjyle pas ka qitë mi terë teshat. Që ka po teta Gjyle? Teshat, mi terë. O, o zeng. Po te kur në bre blatar, në në telefon, a je banori i telefonit, a je banori i Kosovës, po a di që do me thonë kur ditët karika dhe peshkiri para dere, a di që simbolizon? Aaaa, o Gjiman, o Gjiman, ha, kjo është instalacion, apo? O, pjesë e artit kontemporan. Konta po qka? Gjiman, ej, ngam, a di që, a di që po do me thonë ti? Ti po do me thonë që kjo është instalacion ose shqip art bashkohor, do me thonë ku artistat, o Gjiman, e shprejnë artin e tyne nëpërmjet një, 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 një veprës, për shembull. Edhe kjo instalacion që pesho këtu është, e ka edhe mesazhin e vet, you know? Që të dashte me thonë, garant, veç ta shprej Po të që unë s'po di më shprej se të rënua din mesin e artistave te gjyla, po këtë shpi muzebre duhet me shpall, jeni po artista kallabllak. Ka pak. Qëreve miqa po të thëmën e ty, këtë artin tonë, traditën tonë, në Kosovë miq, kur qitet peshkije edhe karika, du me thonë që i ka fut. O dek dikush miq, ka ec. O dek. Wow. Wow, o Gjiman, sa e thella, shumë e thellë. Jo, nuk shka miq thellë, një metër e gjysë shkon burri thellë, nuk shka ma thellë. Sa Bre, hut. strange, a. Ka e nis? Uh, Plisi man më tha mi, uh, uh, E, Do e, tesha, e, e gugut ka e dereshit, ec! Rahmetlike! Oh, oh, diska, diska, oh, oh, jam dispanu, jam dispanu, oh, oh, baby, baby, oh, sa hita rahmetli, oh. Mos e mërzit të zhesh. Oh. Më më ka dhjë kretet. O burri i mirë më konë. Kur? Zahidi, për shka i një shkoj Zahidi. Deq, a? Ma deq, më Kur, ai? Pas atë që që na ka dhimë shpitin, na ka këput. U kuqat pas ka po mërzia, pas ka këtë qovë. E kush ta kish jo lek Sahidi ju? Shlum ka dhe e brava, tre pluma, pam, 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 e katër dhe më blëka jalltia. O shesh, a kanë me qu tash shllungën atë në burg, atë në qelim, ata burg përjetshëm që kanë, e ata kanë me morë me qu shllungën të nalë, drrr, drrr, të nalë. O shesh, më së më së. Shesh, po ka tole me se bot mirë se ke këna me teko, shesh, po më se me shlo për zemrë, ta sha me bo. Desa i, ti s'kisha i bërë. O pasha shpirtin e nënës. Kur të goditi e grusht në rcëk, o i nëna qurës, sytë në tokë të binë, po kur të bohen 10 sekonda shko mere atë karrikë, Shtine mrena, meri këto pulat ngrime, shtini apet më ngri, po një dyja shikoj ndash, me mi pjek që jom lodh, se pasha shpirtin e nonës të zhbi. Anite. Sahitin e ke këto pula i kom unë i kom bo gati, kur të vinë xhemati me po për Sahitin me hongër pula, plus e kom shishmi, i kom bo kafe, ke një bo gati veç për Sahitin, se njëri një artes. Ka, ka, isholla se ke marrë defin e me marrë thellal në për katun. E me orë gjimja mu për kryeshnosh këtu, për njeri gjallë. Papagall! Veç. Aj, more, aj, more, Që? Ej, fula, e. Ku, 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 more zot? Ku lup fole e budallëve? Shme pi zejtin është ta. E vari të runi pak alma që shto se mi rritën të bëndin njëri që O plisi man, po s'po moj me gjetu njeri. Po, po po dhe i lypa bashkë aty të dysheku, po është po jo. Po jo njeri këtu paska veç tesha, s'paska pare. Po jo dhe... Më plase. O, a, a je hoti? Lype mirë. Lype nër dyshek që aty të çorapat e mia. Shtine dorën dy tre herë, lype mirë. Tri katër herë lype. Po, po, tu e këqyr jam plisi man. Pret? Jo, s'koka. Qe, qe me njëherë pe këqyri. Po, po, qe, prit, prit veç pak. Jo, plisi man as këtu s'koka. Jo, s'po moj me gjetë. Qysh? Lyp, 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 lyp desa t'i gjonë. Mos më trano. Alo, a, a, a je tu m'ni? E, e pse s'po fol, pra? Hajt se më zonë pak njerë thirri, pak ma vonë se më të e bo një farë biznisi, hajt. Hajt, hëngë dreshit, hëngë, hajt hup, ec, ec, ec. S'janë kërka, fshatar, kërka, as atje, as kërka heq. Fshatarin e arë, si laps me gumë. Po instalacion. Hajde shpan, hajde shpan. Po, Agjeman, çka u bo? Qa u bo, a? Qa u bo, a? Po da, Që i ke thonë gjyllës? çka? Për arta? Qyre më në më lujti mu o hot francuzin, o, o, o artisti kooperativës. Qysh për art? Që i ke thonë për Saitin? S'pe di, isha Agjeman... S'pe din, ti jo, ti po vron gjen, njon ball, njon gjyks, njon bark edhe nuk pe din, apo? Kush unë? Jo, po, po, ja, më shu pe i vorri, ka thonë gjyle se ka vra, ka ratu edhe u kthy apet. Po, Gjiman, s'pe di isha, nashta, nashta ko mujtë edhe me fol, Gjiman, se jam konë shumë i tmerrum, ko mujtë me fol pa lidhje në i sen. Let's go. O, Gjiman. Ec more ko. Qo atë kryu instalacion, qo. Që merë nu me budall, duhesh më boj fort me mixhën. Ty i bën ki faj as te. Ta unë të mixha lushin. Hajt shko flej. Shko pushu. E s'mërë ta shko flej. Që që, ata me këty a që ki? E shko flej që mu kënë qitu si janë za flash, det? Thanks, o Gjiman. Haj. Se vdije, nga më tra, Sahiti është gjallë. O nuk u dek. Po e di që të kom thonë ty që u dek, pa i nuk u dek, se mu shlu nga më ka thonë që u dek. Po Sahiti është gjallë. Apo një? Mu të më ka më vytë, sheqa, nga, nga, se në mënyrë Hamidën, edhe Rifadin, edhe Hyrin, edhe Thujurejave tyne që nuk u dek Sahiti. Hajtë se bona horë, motre em, Anite. Hajtë, zemra em, hajtë, hajtë. Ej, se vdi, se vdi. A ma blini mbushet pesve? Oh, faleminderit shumë, shumë faleminderit. E, se vdi, se vdi, mëse nalë, mëse nalë. Blema edhe një kafe, mokate, që si tri në një. Po e di që më ke pru, po mi ka pi mësusi këtë kafet. Hajt, hajt motre, ciao, ciao. Shec. Shec. Halo, Bekim. A fole me Majlindën? Hej, kur të vish te dera, veç thuj policit, me Rrahën kom takim. Hajde, veç e kaq thuj. Hajde. Said. Qetëso, qetëso, qetëso. Ua, qeni, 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 qeni. Jo, s'ka qenë, Said. Qetëso, qetëso se spitali. Qetëso veç ke pa. Ufa, një unë dhe pjesë e bre, haj me detaj. Pije pak ujë, Said. O, Allahi, kush e me me trup të macën, sa se. Pije se në spital jesë. Ufa, ku jena bre? Pije, në spital, në spital. O, lëdh, jo, e një mira. Jo, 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 mira. O, kom kush me ne? Jo, jo, e qetëso, qetëso, ka do. Se ndodhen të e lodhë sot pak, je. A kenë motrat? Po, e kenë ma herët, po. Qa o bëndi? Ufa. Said, avokati është tu ardhë. Ha? Avokati është tu ardhë për shpi. Ani bre, ani, bëllë mirë, le të vjen. Për shpi po vjen. Për çka? Për shpi po vjen avokati. Po pse me ardhë avokati, çka? Duhet më ardhë Said se duhet me kry punë tash. A për shpi? Po. A, po, po, për shpi, po. Po, më rëbur, po. Pe merr edhe... Po, falë, Allah, ide se. Merr edhe ti qa telefon e thirra tipin, kontabilistin të Po, me i herë që... Edhe të krym punë. Që pe thirri, unë kontablin me një herë, edhe të krym punë, se... Ja, po, po, me kry punë me i herë. Edhe thuj le të rrinë lidhë. Inshallah veç për hajrë. Alo, alo, guten Abend, Bruder. Wie geht's, gut? Ja, danke vielmals. Bei dir? Okay. Mhm. Ja. Okay. Danke vielmals. Ja. Natürlich, natürlich. Ja, ja, schnell. Okay. Pa baj content ama. Nein, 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 in Euro, Euro. Ja. Okay, vielen Dank. Ajt, tschüss, tschüss, Bruder. Tschüss, danke. Sahiti ta pren konopin. A di në e Hasimja, që është ja se vdi, që ka do është me shku të vllavi vet në Gjilan. Nuk është shku në Gjilan, pa shku në Gjakovë. Po thirrësh ti, art kooperativ. Po thirrësh. A ti pëlqen? Mm, yummy, yummy. E, kam ba të mirë, kam ba. Si shpo duket? Shit. E kështë e ke do te. Hajde. Shit. Zotit lash nash. Mos u mërzit. O, s'po më kërë. Inshallah xhenet. Ej, boll, bre mos e keq kuptim, o, boll. Boll. Keq kuptim? Keq kuptim. O, sa u gëzova shit. O, Veç mu bre mu mu ke bo për mbadite, poq, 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 boll mo. Ba shit, po ke shumë emocionun. Ej, boll mo, instalacion, shty që atje, ullu qëtu, e, stroj. Heq mu. Susa jeni mirë, ç'po ka qenë? Te shtëpia Qa, mirë? Po, që shisni me e pruna do kafe, thashe po ne e ju qillon. Nuk ka të po me gjallë jemi tënë. Qaq. Oh, kjo kafe e mirë. Ma. Ja, që merre thikën. Që që thikë? O, kooperativ. I Po, për qëtë punë është o Gjiman. Hajde merre me, qysh ka jep zoti me dur, ha. Pulo kjo. Gesha ati, bëjta, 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 bëjta. Ja. Natürlich, Ahmed, natürlich. Ich komme. Nein, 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 nein. Ich bist du bereit? Ja. It's meine Konte. Was? Was ist los? Nein, keine Chance. O, dres që gojën ta hongët. Vallahi jetën me shtine. O, vallahi jetën ta po jo se këtu jam, me këta jam këtu. Okej, okej, uh, ja, okej, einen Moment. Uh, Rregull, po kryj transferi. A, është okej, po. A, Ahmet, danke, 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 viel, viel, Mann. Ja, auf Wiedersehen, të fala në shpi, tonve të fala shumë për mija. Hajt, bakshishi kur të vi. Hajde, auf Wiedersehen. Tschüss, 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 tschüss. Rro. Të kof për hajr e ja pafsh hajrin. Sahit, hajr paç e ja pafsh hajrin edhe ti shpis, e mobilet i ki prej meje, prej Dream Home. Ta kthefsha për të mirë e ishalla ja ofsh edhe ti hajrin. Amin ishalla. Rrnofshi. Burra ma të mirë, ma t's'kum pa dhe ma të sinqert. Faleminderit. Rrnofshi. A po e nënshkruaj qëtë kontratë zotëri? Menjëherë. Qe. Që të va? Po. Para erë Ishalla i gëzën edhe jo, se emocione s'kam nalën, po kena bo një biznes ka gjatë madhë.